Mes ditën e nesërme, këshilli bashkiak Durrës do të zhvillojë mbledhjen e radhës nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Rendi i ditës përmban 6 projektvendime, të cilat janë: 1. Miratimi i fondit total prej 39.857.100 lekë për rikonstruksionin e rrugës Azem Ajdari, fshati Gjavzote, njësia administrative Rashbull. Rindërtimin e kalimeve Tombino të prishura nga përmbytjet në njësinë administrative Katun Dyri, rindërtimin e kalimeve që do të prishen në kanalin e urave të larta dhe ndriçimi i rrugës Kristo Sotiri në njësinë administrative numër 4 Bashkia Durrës. 2. Miratimi i fondit prej 30.438.583 lekë me TVSH për përforcimin e terrenit nga rrëshitja në zonat e njësive administrative numër 2, numër 4, Rashbull dhe Ishëm. 3. Miratimi i listës së parë për aprake të 60 familjeve që kanë humbur shtëpitë individuale si pasojë shëmbjes dhe do të përfitojnë nga programi zhvillimit të zonave të reja. 4. Përdorimi i fondit prej 16.300.268 lekë të alokuar nga buxheti i shtetit për rritjen e pagave për funksionin e arsimit parashkollor. 5. Miratimi i disa kundërvajtjeve administrative dhe sanksionin që do të vendoset për to në territorin e bashkisë Durrës. Dhe 6. Miratimi i listës së tretë të 76 subjekteve përfituese, të cilët do të përfitojnë masën e grantit të rindërtimit të banesave individuale të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit 2019 sipas projektit model.